Harley. Merë mamin me vete, merë motrën me vete, merë vllajt me vete. Hajde. Ju prezantoj me dikë që sa herë i thua, ore bëj mësime, po i bëra mësime, do më qosh në vlorë, ore shko, bëj notë. Po vajnat për not, do më qosh në mblorë. Ja ku jenë mblorë. Mi mbroma. Unë dua vlorën. Zaj do vlorën. Vlorën e do gjithë Shqipëria. Vlora në 25 prill do të vullos ngjitjen e Shqipërisë në një maj tjetër. Shumë faleminderit.